them, o mundi, do ta them troç. Nga analiza që un bëj, po ju them un, që më shumë se gjysma administratës publike s'ka votu fare për Partinë Socialiste. Fare, zero. Në nivel qendror, nivel vendor po doni. Po thash edhe një herë tjetër, po flasim për agjencinë dhe kjo gjë nuk ka lidhje me agjencinë fare. Atje ka gjithë 50 veta që Tarzani me qenë nuk bën dot patronazhist e të mbulojnë gjithë teritorin e Republikës Shqipërisë. Nuk ka asnjë lloj sensi, asnjë lloj gjë. Nuk ndodh kjo. Dhe dy lusha shumë çlironi nga kjo pjesë, nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje fare me këtë gjë. A po. Tani nga pikpamja e këtij komisioni, për cilin fola edhe pak më herë, pra Komisionet e Ekonomisë dhe Financa, ajo që mua më shqetson është si përdorin këto parat publike. Që caktojmë këtu, i caktojmë buxhetet e shtetit të tjerë. I përdorim për të vënë funksionim institucionet e shtetit, të funksionojnë në linjë vertikale, horizontale, si të doni. Që nga ministri, deri ka agjencia më fundit, dhe me qa qëllimi, vjen në lëvizje. Se ta shi kam dëshmitarë, edhe zotin Shalc, edhe zonjën ministre edhe të tjerë. Dy vjetë gjysëm, kjo gjë nuk kam mjaftuar. Është këshu? Nuk kam mjaftuar. Ajo agjenci që ishte atje. Dhe dini pse nuk kam mjaftuar? Sepse fillon këtu më, fillon këtu. Fillon këtu. Në qofë se ministri, në qofë se zëndës ministri, në qofë se struktura administrative asaj ministrie, në qofë se agjencit, nuk e fillojnë ditën e punës duke patur këtu në mendje shërbimin për kundrejt qytetarit, nuk ndodh kjo. Aty është zonja. Sa herë kemi vajtur nën për ministri dhe nuk kemi gjetur tash se nxjerr në një sekret madh. Ministra në punë. Ministra në punë. Është kështu. Kemi shkuar për të kërkuar. Po të lutem o mundi, a ka mundësi ta mbarojmë më burr? A ka mundësi ta mbarojmë? Ore kemi vajtur. Kemi vajtur, më fal. Kemi shkuar për të kontrolluar atë që tha zoti Shalci, marrjen e përgjigjes. Institucion me institucion, jo institucion me qytetar, por marrjen e përgjigjes, institucion me institucion dhe u detyruan vendosin tabela për të kontrolluar pikërisht fluksin e ankesave dhe përgjigjeve që jepesh. Tabela atje, ku gjithë secili vije para tabelës thuaj pse s'ka marrë përgjigje. Pra thelbi nuk është funksionimi i kësaj agjencie, thelbi është funksionimi institucioneve. Është funksionimi institucioneve. Dhe ma lejoni t'ju them zonja ministra, kemi hyrë në vitin e 9. Do vi 10, 11, 12. Që ne të kemi vështërsi në funksionimin e institucioneve dhe për këtë arsye pastaj të ndërtojmë instrumenta që të vënë lëvizje institucionet, mu më duket para e shpenzuar kot. Që t'jemi qartë. Në qofë se nuk bëjmë dot institucionet për të funksionuar, të hapin kraun qitë gjithë. Qitë gjithë. Pa për jashtim. Nga i pare të ki fundit. Në qofë se ka agjensi, që nuk i përgjirin qytetarit për 1.001 arsye, dhe ku një prej arsyeve është korrupsioni, në hipoteka, në tatime, në inspektime, e ku doni ju, të hapin kraun t'ikin të largohen. Edhe ligji për statusin e punës civile i ka të përcaktuar e shumë qartë, rastet, por mungon vullneti për të ndjekur gjithë logjikën e ligjit për shërbimin civil, për të larguar nga detyra atë që nuk shërben.